shumë kush bën pyetje se çfarë duhet më bën kur kemi ne të mira, muaj të mirë, muaj në Ramazanit, Bajramit, kur vdesin dikush kështu më radh. Dhe unë vazhdimisht njerëzve besimtarve i kam ftu dhe ju thënë të vinë të falin këtë xhamia, din apo s'din, mjafton të kemi njetin, mjafton të kemi zemrën e bardhë, sepse me zemrën dhe me njetë të pastër, ne arrim të kemi Allahun me vete. Me lutje dhe dua ne arrim me pas Allahun me vete. Nëse neve nuk e lusim Allahun Gjeleshanuhu, si mendojmë ne, vetëm në rast frike, anthi, humbje jetët, vdekjet e kujt, ne ta lusim Allahun? Jo. Muslimani e lutë Allahun Gjeleshanuhu, jo vetëm në letë të mira, jo vetëm në mujtë të mira, por gjatë gjithë jetës.